njëra vite, nuk pyeti njëri, nëse ishin të realizmit socialist, se si jeni realist, me atë që realisht është historia vendit tonë, se si jeni realist, sepse nuk e doni këtë vënd me shpirt realisht. Tani, arti nuk e pronsoni dot, nuk e boni dot, as realist, as socialist, me gjithë se mund të jeni specialist të kjo, sepse boni një promovim të posterit librit dhe ato e bëni mavi, se bëni një shtrim tapeti për Ermon Olea Jahon dhe ato mavi, ndizni dritat për këngtaret shqiptare dhe ato ndizni mavi, se e dini ju forcën e simbolizmit. Por arti nuk është mavi, është për te për koshmërisë shumë të vogël të kësaj klase politike, por që jeni artistët e maviosjes, kjo s'ka asnjë diskutim. Kjo s'ka asnjë diskutim, por që mendoni që do të vazhdoni përsëri me ideologji, që dhe tek arti si vampirët të përfitoni pak nga simbolika për të quar në politikë, që edhe tek kjo të përfitoni pak nga ballina për të quar Shqipërinë në të shkuarën, pa tjetër që këtë po e bëni. Sepse gujdojni nga një artist që thotë unë jam më ignoranti se s'kam grada shkencore. Po pse mendoni ju që, ja ju a them si pjesë e korpusit pedagogëve, mendoni ju që luten pedagogët shqiptarë që të marrin doktoratura, i kërkohet me ligjë. Po diskutoni sot për pagat e pedagogëve e fundit të Shqipëria.